Tu ngjat jeta, java e desertit, java e ëmbëlsirave, koha e drezave. Do të bojmë diçka me venë marsala, të ëmbël, ve, pak dreza, një ëmbëlsirë të shpejtë, të shijshme. Qëto e kemi qato produkte, ve, na duhet të kuqtë e vesë, sheqer, qëkjo vena marsala, e ëmbël, apostafatueset për qëfarë deserti, një gjethe mint, dreza, ajkë për me trashë për me bo si shkumë, apo shllag. Fillimisht e lëshojmë pak saj me na vlu ujt. Derisa të na vlon ujt, na qëto e qesëm tri të kuqtë e vesë. E, qështu? E largojmë qëto për momentin, se s'na duhet. Një piron të mirë. Përafërsisht 3 deri në 4 lugë sheqer. Kush don më ambël, më ambël e bën. Një deci marsala, dy gishta cimet, edhe shkojmë tash tu e përzi. Kjo do të m'u formu me marrë një masë pak jo shumë dendun, Ta ma një masë që është e rrjedhshme. Duhet me pas kujdes për shembull që mos me e u ngjit as sheqeri, as veja në enë. Shkojmë tu ja nalë ka pak. Non stop tu e përzi. Derisa të formon një masë të dendun, domethonë një masë të rrjedhshme. Jo që kaq e hollë. Me shije të vërtetë të një supe të shtëpisë, paraqesin një zgjedhje të sigurt. Mu për këtë, supat Podravka janë supat më të shitura të të gjitha kohërave. Podravka, nga zemra zemrës. Alpsko Mleko, tash edhe me shije çokollate, si pjesë e familjes së gjerë të produkteve Alpsko Mleko nga Ljubljanske Mlekarne. Mm, edhe pak, edhe pak. Ja nalëm, e largojmë prapë. Ndërkohë para se kjo m'u bo, marrim dredhat e mushëm qit gotë qështu. E, mujna edhe të preme, mujna edhe të papreme, edhe që që po më doket si e madhe. T'i dajmë për gjysë qështu. O, që qështu. E, që kjo veç është tamon. Qështu, në ndërkohë derisa kjo të ftofet pak, ajkën e trashëm edhe e bojmë si shllag. E, që kjo qështu është. Zakonisht qitet në thes kjo edhe Po, unë do, do t'ja qes me lugë qështu. Mm. Një gjethe mente. Mas darke të knaqë. Ju boftë mirë.